Samina Kozmetik sjell më pranë jush produktet e bukurisë duke hapur pikën e saj më të re në zonën e Komunës së Parisit në kryeqytet. Aty do të gjeni një hapësirë tërësisht dedikuar produkteve kozmetike. Samina Kozmetik këtë radhë vijon me zgjerimin e saj, jo vetëm fizik, por prezantojmë edhe brendin tonë, Samina Kozmetik. Pika jonë më e re ndodhet në Komunën e Parisit. Kjo për të qenë sa më afër klienteve tona me produkte cilësore dhe me një shërbim tepër cilësor. Fokusi jonë janë produktet femërore. Në 11 pikat e rjetit të Samina Kozmetik, përforcohet angazhimi për të ofruar produktet më cilësore dhe shërbimin më profesional për klientët. Çdo pikë e re e Samina Kozmetik është hapur me qëllim për të krijuar një ambient të veçantë, ku çdo grua mund të gjejë gjithçka për të ndriçuar bukurinë dhe kujdesin ndaj vetes.